mbrëma zonja dhe zotrimi se erdhat në edicionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Arjan Kadere, antari i Këshillit Mikqyrës të Bankës së Shqipërisë, do të ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi. Do të nisim menjëherë me materialin e parë nga politika. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se do të jenë këshilltari kryesor i diplomacisë shqiptare për një projektim më të mirë strategjik të Shqipërisë në rajon, por edhe më gjërë. Vetëm ambasadori amerikan është prerur me tone pozitive ndaj këtij propozimi. Më herët Bushati është takuar edhe me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian në vendin tonë etore, Seku, i cili ka kërkuar shembjen e mureve dhe ndërtimin e urave të bashkëpunimit. Diplomacia shqiptare ka kërkuar sot ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të rritur efektivitetin e saj në drejtim të një projektimi më të mirë strategjik të Shqipërisë në rajon, por dhe më gjërë, në kushtet kur gjatë muajve të fundit ka patur disa zhvillime pozitive, siç është arritja e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Pas takimit me ambasadorin amerikan, në pritjen e parë zyrtare në Ministrinë e Jashtme Ditmir Bushati ka shpjeguar para medias se pse qeveria shqiptare ka kërkuar një bashkëpunim akoma më të ngushtë me diplomacinë amerikane në këtë drejtim. Në kuadrin e konsultimeve që qeveria e re ka vendosur që t'i ketë në mënyrë më të strukturuar me dy partnerët strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, i kam kërkuar ambasadorit nevojën për ekspertizë amerikane për t'u atashuar apo për të bashkëpunuar me Ministrinë e Punëve të Jashtme për të ndihmuar një projektim edhe më të mirë të Shqipërisë në rajon. Vetë ambasadori amerikan është prerur me tone pozitive për këtë kërkesë të qeverisë shqiptare, duke siguruar mbështetjen që qeveria amerikane pritet të japë në këtë drejtim. Gjithashtu ndava me zotin ministër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë të kënaqura kur kanë parë diplomacinë aktive që është ushtruar nga kryeministri, ministri Bushati dhe të tjerë, sepse Shqipëria është në të vërtetë një histori e lajmit të mirë, ka një histori të shkëlqyer për ta ndarë me të tjerët. Dhe me të vërtet, ndihemi vërtet mirë që të mund të ndihmojmë në mënyrë që të mund të apërhapim këtë lajm të mirë. Presim me kënaqësi vazhdimin e këtij partneriteti aktiv, urime edhe një herë zotit ministër dhe stafit të tij. Më herët ministri i Jashtëm Bushati zhvilloi një takim edhe me ambasadorin e Bashkimit Evropian në vendin tonë Tore Sekuj, në cilin është shprehur vendosmëria e qeverisë shqiptare për të ecur në rrugën e konsensusit të arbitrazhit me opozitën në procesin e integrimit. Ndërsa nga ana e tij Tore Sekuj, duke përforcuar konsensusin, kërkoi nga palët politike heqjen e mureve dhe kthimin e tyre në ura bashkëpunimi. Rruga drejt bashkimit evropian është po ashtu edhe rruga drejt gjithëpërfshirjes, bashkëpunimit dhe angazhimit apo përkushtimit të gjithë faktorëve në vend. Dhe në rast se mund ta përmbledhem me një fjalë, pra pikërisht këtë qasje që u shpreh këtu tani, është për të kthyer muret në ura. Po sot shefi i diplomacisë shqiptare ka takuar dhe koordinatorin organizatës së Kombeve të Bashkuara në Shqipëri, Zinet Benjollun. Këto ishin takimet e para të ministrit të Jashtëm Ditmir Bushati, më njëherë pas marrjes zyrtarisht të detyrës në krye të diplomacisë shqiptare. Djali i një prej viktimave të 21 janarit, Renato Myrta, i shprehet me tone të ashpra në lidhje me vendimin e gjykatës së apelit, duke cilësuar si turp vendimin e dhënë, kurse nga ana tjetër i kujton kryeministrit Rama që të mbajë premtimin e dhënë për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Vendimi i gjykatës së apelit për ngjarjen e 21 janarit është cilësuar si një turp nga familjarët e viktimave. Mes dhëmbjes dhe habis, djali Faik Myrtaj, njëri nga katër viktimat, shprehet me tone të ashpra duke i kërkuar kryeministrit Edi Rama të mbajë premtimin për zbardhjen e plotë të saj. Sipas Renato Myrtaj, akuza për vrasjen nga pakujdesia dhe dënimi me një vit burg për ish-komandantin e gardës Andrea Prendi dhe 3 vite për ish-gardistin Agim Lupo është thjesht dhe vetëm qesharak. Ishte një vendim që e prisja, këto janë paturpësit që vazhdojnë të ndodhin në këtë shtet. Kam shumë besim që nga një shtet pisliku, nga një rënim që tashmë ka marrë, shpresoj që do kthehet në një shtet ligjor, ku drejtësia do jetë e barabartë për të gjithë. Çdo gjë do t'i jale drejtësisë në dorë. Mbasi të ketë rilindur dhe drejtësia, sa tashmë s'kemi drejtësi. Gjykata e apelit ka rrëzuar akuzën e vrasjes me dashje ndaj protestuesve të opozitës në protestat e 21 janarit, duke cilësuar atë si vrasje nga pakujdesia dhe jo vrasje me dashje, si e kishte argumentuar prokuroria. Në protestat e opozitës së majtë të 21 janarit të vitit 2011,
Mbetën të vrarë 4 protestues dhe të plagosur disa të tjerë. Ekspertët e FBI-s u angazhuan direkt në hetimet e ngjarjes dhe ambasadori amerikan Alexander Arvizu disa herë ka apeluar sistemin e drejtësisë për zbardhjen e saj. Kryeministri Edi Rama bën të qarta kolonat mbi të cilat do të mbështetet puna e qeverisë në planin ekonomik, ku më kryesoret janë lufta ndaj monopoleve, politika specifike për krijimin e 300.000 vendeve të reja të punës, si dhe rritja e investimeve të huaja. Këto pika Rama e ka bërë të ditura gjatë konferencës për biznesin e Europës juglindore që po zhvillon punimet në Tiranë, ku ishte i pranishëm edhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Në këtë takim Rama ka premtuar se shumë shpejt qeveria do të shlyej edhe borxhin që shteti ka biznesit. Tre janë përparësi që kryeministri Edi Rama ka përcaktuar për ambicjet e qeverisë që ai drejton për rritjen e ekonomisë dhe punësimin, ku më kryesoret janë lufta ndaj monopoleve, politika specifike për krijimin e 300.000 vendeve të punës, që është edhe një premtim elektoral, si dhe rritja e investimeve të huaja. Rama ka bërë publik edhe një organizëm të ristrukturuar të quajtur Këshilli i Ekonomisë Kombëtare, në të cilin do të ketë përfaqësim nga sektori bankar dhe sipërmarrës privat. Në muajin e ardhshëm ne do të ngrem dhe do të vëm në pun Këshillin Ekonomik Kombëtar, i cili do të jetë një forum i munguar në gjithë këto vite, që do të uri bashkë protagonistët në mënyrë permanente. Do të garantojnë që epoka e marjes peng të bizneseve nga drejtor doganash e drejtor tatimesh e nga gjithë farë strukturash të marri fund. Kryeministri ka informuar të pranishmit se qeveria e tij do të përgatisë edhe një plan i cili do të çlirojë sipërmarrjen nga kontrollet e vazhdueshme tatimore, duke dhënë hapësirë më të madhe biznesit për vetkontrollim. Ndërsa guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani ka nënvizuar në fjalën e tij se për rritjen ekonomike duhet qartazi reforma shtetërore në mënyrë që ekonomia shqiptare të bëhet më konkurruese. Rritja ekonomike përcaktohet vetëm nga reformat strukturore dhe nga shkalla e konkurrencës së ekonomisë tonë. Detyra e politikave fiskale monetare është të evitoj devijimet afatshkurtra të ekonomisë nga ky trend afatgjat dhe të krijoj një ambient të qëndrueshëm për zhvillimin ekonomik dhe financiar të vendit. Biznesi shqiptar duhet bëjë më shumë për të nxitur procesin e integrimit, të jetë më vizionar, si dhe të punojë më shumë për nxitjen e tërheqjes së investitorëve tuaj dhe vendosjen e urave të bashkëpunimit me biznesin lokal. Kjo konferencë ka si qëllim nxitjen akoma më shumë të integrimit të ekonomive rajonale, duke vënë theksin mbi përmirësimin aspekteve sociale të këtyre vendeve. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e cilëson si jo premtuese fillimin e punës e qeverisë Rama, pasi kjo qeveri, si pas ti, po punon në kundërshtim me premtimet e dhëna dhe asaj që ka kërkon bashkimi Europian. Basha këto vlerësime i ka dhënë pas mbledhjes e grupit të Partisë Demokratike, u zgjodhën edhe kryetarët e komisioneve parlamentare. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i vlerëson si as pak premtuese zhvillimet e fundit që lidhen me punën e qeverisë kryesuar nga Edi Rama. Këto vlerësime ai bëri pas përfundimit të mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në të cilat u përzgjodhën edhe kryetarët e komisioneve parlamentare nga ana e Partisë Demokratike, si dhe përbërja e komisioneve parlamentare. Sipas Bashës, qeveria po punon në kundërshtim me premtimet e bëra, si dhe me frymën e kërkuar nga Brukseli, duke aplikuar gjuhën e urrëties dhe revanshit ndaj opozitës dhe administratës shtetërore. Sot në mbledhjen e grupit kemi diskutuar për situatën politike në vend, për zhvillimet as pak premtuese të 4 ditëve të para të qeverisë së re dhe të kryeministrit Rama, të cilat për fat keq kanë demonstruar të kundërtën e asaj që ne si opozitë kemi ofruar, të asaj që Brukseli zyrtari kërkoi, të asaj që qytetarët shqiptar presin, që është fryma bashkëpunimit dhe jo konfliktualitetit, karakterizuar po kështu nga një mungesë thellë transparence midis asaj çfarë thuhet apo nuk thuhet dhe asaj çfarë bëhet. Partia Demokratike do të asistojë me të gjitha format ligjore, politike dhe çdo formë tjetër legjitime të gjitha ata që preken nga revanshi dhe nga firma anti-institucionale. Basha deklaroi se forca politike që ai kryeson do të jetë në mbështetje ndaj të gjithë qytetarëve që përfaqësojnë një investim publik të taksa paguesve shqiptar, si dhe atyre të huaj.
Po sot, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka zgjedhur deputeten Majlinda Bregu si kryetare e Komisionit Parlamentar të Integrimit, Gent Spollo, kryetari i Komisionit të Medias dhe Albana Vokshi, kryetare e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë. Shikues të Channel One, në këto momente do t'ju bëjmë dje dhe informacionin më të fundi që sapo na ka mbritur, bëhet fjalë për një editorial që mban titullin Shqipëria mundet e që vjen nga dy ambasadoret AI Bashkimit Evropian Etore SQI dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksander Arvizu. Shqiptarët me të drejtë mund të jenë krenar për zhvillimin e zgjedhjeve të tyre të fundit. Zgjedhjet i demonstruan jo vetëm popullit shqiptar, por edhe miqjve të tyre në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara, që këto ishin zgjedhjet e administruara në mënyrën më të sukseshme që Shqipëria ka zhvilluar deri më sot. Zgjedhjet treguan që shqiptarët janë të angazhuar në mënyrë aktive në procesin demokratik dhe demonstruan më shumë pjekuri demokratike, por zgjedhjet nuk janë një qëllim në vetvete. Shqiptarët, ashtu si qytetarët në të gjitha demokracitë, i zgjedhin udhëzësit e tyre për të shërbyer interesave të njerëzve dhe për të punuar në emër të çdo qytetari. Shqiptarët morën pjesë masivisht në zgjedhjen në qeshor për përparim, për reforma dhe për transformim. Tani votuesit presin që është qeveria dhe të gjitha partitë në parlament të punojnë për të kryer këto reforma dhe për të realizuar me shpejtësi dhe zell integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në Bashkësinë Euroatlantike. Rezultatet e arritura nga Shqipëria deri më sot kanë nevojë të konsolidohen nëpërmjet përpjekjes të vazhdueshme për reforma dhe zbatim konsekuent. Çështë më e rëndësishme, dialogu konstruktiv dhe bashkëpunimi duhet të bëhen tipare të rënjosura të peizazhit politik të Shqipërisë. Kjo do të lejonte që reforma të vazhdonin në fusha që përbëjnë për parësi dhe do të mbani Shqipërinë në rrugën drejt bashkimit Europian. Shqipëria ka arritur shumë prej vitit 1992 dhe ka arsye për të qënë krenare për këtë, me gjitha të ka shumë të epër për të bërë në javët, muajt dhe vite që vinë. Shqipëria mund të bëhet pjesë e bashkimit Europian, kjo do të kërkoj për kushtim për të miratuar dhe vënë në zbatim reformat kyçe, sidomos në fushën e shtetit ligjor. Do të kërkoj që Shqipëria të demonstroj aftësin dhe vullnetin e saj për të zbatuar ligjet antikorupcion dhe të rrisë transparencën, llogaridhënien dhe efikshmërinë e sistemit gjyqësor të vendit, përfshirë këtu edhe kodin penal. Po ashtu do të kërkoj përqendrim dhe vendosmëri për të trajtuar çështjet të ndërlikuara të drejtave të njerëzit, përfshirë reformën e pronësisë. Shqipëria mund të bëhet më e begat dhe të përmirësojë standardet e jetesës për të gjithë qytetarët e saj. Nxisim me forcë qeverinë e re për ta zbatuar dhe përforcuar praktika që krijojnë një mjedis të ndershëm, transparent për biznesin dhe një fushë loje të barabartë për të gjithë investuesit. Investimet e brendshme dhe të huaja mund të jenë një shtysë domethënse e zhvillimit ekonomik në vitet që vijnë, por para se gjithash investuesit ka nevojë për një mjedis të qëndrueshëm dhe të parashikueshëm me qëllim që të krijojmë vende të mira pune dhe shanse për qytetarët shqiptar. Shqipëria mund të ketë një administratë publike që është e aftë, e qëndrueshme dhe profesionale dhe t'ju jepet shërbime cilësore qytetarëve. Shqipëria mund të vazhdojë të luajë një rol të moderuar dhe konstruktiv në rajon. Shqipëria mund të ndihmojë për të siguruar që shqiptarët kudo në rajon të luajnë role të plota, aktive dhe konstruktive si qytetarë të demokracive fqinje. Marrëveshja e kohëve të fundit midis Serbisë dhe Kosovës hap një epokë të re mundësish dhe bashkëpunimi rajonal. Ndërmjet reformash që do ta bëni Shqipërinë një alate edhe më të fortë në NATO dhe kontribuese e sigurisë europiane, Shqipëria mund të shërbejë si shembull për të tjera vende të bashkimit që aspirojnë anëtarësim. Jemi të bindur që Shqipëria mund të arrijë përparim real drejt këtyre synimeve dhe të realizojë aspiratat e të gjithë qytetarëve të saj. Shqipëria ka një mundësi për të ecur shpejt përpara dhe për të ndërtuar një të ardhme më të qëndrueshme edhe më të begat. Sfidat përpara mund të duken të frikshme, por besojmë që Shqipëria duhet të arrok të mundësi për të siguruar një të ardhme më të mirë. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të mbështesin Shqipërinë për të siguruar të ardhmen e saj si një shoqëri e drejtë, e ankoruar fort në Bashkimin Evropian dhe në Bashkësinë Euroatlantike, vendi ku populli shqiptar do që të jetë edhe vendi të cilit i përkasin. Do vim te me të tjera materiale. Aleatët e Partisë Socialiste në zgjedhjet e qeshorit janë pritje të ndarjes së posteve tashmë që qeveria e majt ka nisur edhe nga puna. Në kohën kur kanë filluar të bën publik disa prej emrave të zëvendës ministrave, aleatët thonë se nga marrëveshja parazgjedhore jo që nuk është zbatuar asnjë nga pikat, por nuk ka filluar as të ketë diskutime me spalve duke lënë pritje dhe aleatët e Partisë Socialiste. As Vera e Nxehtë dhe as Shilat e Vjeshtës duket se nuk kanë arritur të shkrin akujt në marrëdhënien mes kryeministrit Edi Rama dhe aleatëve.
sa i takon darje së posteve në bazë të marveshjes para zjedhore. Edhe pse kanë filluar të bëhen publik emrat e zëvendës ministrave në kabinetin Rama, aleatët e koalicionit qeverisës deklarojnë se janë ende në pritje që kryeministri të përcaktoj skemën e ndarjes së posteve si në nivel qendror, ashtu edhe në nivel lokal në bazë të marrëveshjes parazgjedhore. Kreu i PSV 99 Petro Koçi deklaron se deri tani nuk ka nisur të zbatohet asnjë pikë marrëveshjes parazgjedhore mes aleatëve dhe Partisë Socialiste. Ne po presim që kryeministri të paraqesë këtë skemë ku përcaktohen edhe përgjegjësitë politike të aleatëve që do të jenë të përfshirë në qeverisën qendrore apo në nivelin vendor. Akoma nuk kanë ndonjë përcaktim deri tani. Të kontaktuar nga Channel One, edhe aleatët Gjenushi, Milo, Koja dhe Froku shprehin të njëjtin qëndrim për këtë çështje, duke deklaruar se përcaktimi i posteve që ata do të kenë nuk ka nisur ende të diskutohet e aq më pak të zbatohet. Të shfrytëzohet për një bashkëpunim me specifikë mbërritja e fondit monetar ndërkombëtar në Tiranë dhe qeveria duhet të përcaktojë mirë reformat ekonomike për vendin, kështu është shprehur ish-ministri i financave Arben Malaj, duke i kërkuar qeverisë Rama të kthejë politikat e saj fiskale në ligje, ku dhe bizneset të qartësohen në lidhje me taksat e tyre. Ardhja e fondit monetar ndërkombëtar në Tiranë duhet të shfrytëzohet për një mundësi bashkëpunimi specifik ku duhet të përcaktohen reformat që qeveria e re duhet të bëjë për të rritur ekonominë e vendit. Ish-ministri i financave Arben Malaj i shprehet se qeveria duhet të ketë këndvështrime efikase për të vënë në kontroll stabilitetin ekonomik. Besoj se do të jetë mirë që të ketë një marrëveshje specifike ku patjetër do të ketë disa detyrime, janë disa reforma pa të cilat ekonomia shqiptare nuk mund të rritet më shpejt. Thelbi i këtij diskutimi me qeverinë e re do të jenë pikërisht politikat e reja fiskale dhe reforma strukturore të ekonomisë shqiptare. Qeveria duhet të jetë përgatitur që të ketë një këndvështrim afatmesëm se si politikat e saj ekonomike dhe tatimore arrin të vënë në kontroll stabilitetin e financave publike, uljen graduale të deficitit dhe të borxhit dhe një kosu sa më ullet e financimit të ekonomisë. Si pas Malaj, qeveria Rama duhet i kthej politikat e saj fiskale në ligje, ku dhe biznese do të qertësohen në lidhje me taksat e tyre. Do të jetë dobishme për ambjent e biznesit në Shqipëri, që qeveria sa më shpet t'i qartësoj dhe t'i kthej në ligje politikat fiskale. Dhe do të jetë shumë mirë për biznesin të dinë se qëfar lloj taksash do të paguajnë, e një të gjithë do të thënë edhe për të ardhurat personale. Po kështu administrata duhet të bësh sa më shpejt efektive, pasi është thelbi i ndryshimit të situatës. Ekspertë të Fondit Monetar Ndërkombëtar kanë mbërritur sot në Shqipëri dhe në këtë vizitë do të tregohen konkluzionet mbi ecurinë ekonomike dhe gjendjen financiare të vendit. Zbulohet në Tiranë një punishte e cila përdori për falsifikim të dokumentave zyrtare. Pas një operacionit të kësaj natyre të zhvilluar edhe në Greqi ku arrestuan tre shqiptar, njësi antikrimit ekonomik në Tiranë ka shkatruar një bazë të falsifikimit të dokumentave në zonën e njohur si Kodra e Diellit në kryeqytet e cila kishte gjetur tregësi në Shqipëri edhe në Greqi. Historia falsifikimit të dokumentave në Tiranë, sekuestrojnë 16 makineri shtyp shkronje dhe arrestojnë 3 persona nga policia greke. Ka qenë njësia antikrimit ekonomik në Tiranë e cila ka shkatruar një bazë të falsifikimit të dokumentave në zonën e njohur si Kodra e Diellit në kryeqytet në ambientet e shtetasit Azem Tahiri. Ato gjetën në garazhin e këtij shtetasi dhe shërbenin për stampime të ndryshme. Njëra prej tyre ishte Lazer Print Offset dhe që të gjitha pajisje profesionale. Azem Tahiri ishte arrestuar në Greqi në datën 12 shtator 2013 së bashku me shtetasit Panajot Bare 46 vjeç, banues në Berat, dhe Eduard Zeneli 46 vjeç, banues në Ksamil të Sarandës. Falsifikatorët kishin gjetur treg në Shqipëri, por dhe Greqi për sa i takon dokumentave zyrtare të falsifikuara. Po për falsifikim sot është proceduar penalisht edhe drejtori i Luiznit Ermir Petriti. Ai mësohet se ka abuzuar me detyrën duke legalizuar një ndërtim pa leje nëpërmjet dokumenteve të falsifikuara. Do të vijojmë në këto momente me një blok informacione shkurt nga Kronika e Zezë, ndër të cilat do të veçojmë edhe aksidentin e ndodhur tek Skordës së presidentit të Republikës Bujar Nishani. Veç kësaj, pak çaste më parë janë arrestuar në Lezhë dy shtetas, Jetmi Rica 42 vjeç dhe Arben Marku 30 vjeç në akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike.
Një prej automjeteve të eskortës së presidentit Bujar Nishani është aksidentuar gjëditës së sotme në Durrës. Lajmi është bërë me dije nga policia e cila tha se mjeti i eskortës së kreut të shtetit është përplasur dhe përpasoi. Drejtuesi i makinës ka marrë disa lëndime të lehta. Policia kufitare Gjirokastrës ka ndaluar 10 klandestinë në kufi, të cilët ishin nisur drejt vendeve të perëndimit. Klandestinët po udhëtonin me autobus dhe midis tyre ishin 2 gra dhe 2 fëmijë. Vetplagoset aksidentalisht me armë, një 27 vjeçare e identifikuar si Regina Beja. Ngjarja ka ndodhur në kombinat të kryeqytetit dhe nga inspektimet e policisë mësohet se 27 vjeçaria jetonte me një ish gardist dhe arma i përket atij, ndërkohë që po punohet për zbardhjen e ngjarjes dhe kushtet se si ka ndodhur ajo. Sulmi me një breshëri plumbash drejt makinës së Ulexit ka ngjallur sot reagimin e Serbisë, Prishtinës dhe ndërkombëtarëve. Pas kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, që ka quajtur një akt të shëmtuar, ka reaguar edhe presidenti Tomislav Nikolić, që ka deklaruar se do të angazhohet personalisht për zbulimin e fajtorëve. Bashkimi Evropian dhe Londra kanë dënuar ashpër vrasjen e pjesëtarit lituanes të Ulexit mëngjesin e sotëm. Në një deklaratë për mediat, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Catherine Ashton është shprehur se përgjegjësit e kësaj vepre do të ndëshkohen përpara drejtësisë. Ashton i bëri apel të gjitha palëve të dyfishojnë angazhimin dhe përpjekjet për të zbatuar marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve për të përmirësuar jetën e qytetarëve në veri të Kosovës. Ministri i Evropës i qeverisë britanike David Lidington u shpreh mbështetjen e fuqishme të Britanisë për misionin e Ulexit në Kosovë. Sulmet si sot nuk do të lejohen që të dëmtojnë përparimin pozitiv dhe inkurajues që kemi parë, ka thënë Lidington. Nga ana tjetër, presidenti serbis Tomislav Nikolić ka deklaruar se do të angazhohet personalisht që fajtorët të zbulohen dhe të dënohen, sipas tij ky akt paraqet rrezik në përpjekjet për stabilizimin e situatës në Kosovë. Kryeministri serbis Ivica Dačić e ka cilësuar sulmin ndaj Euleksit si një akt ekstremist që kërcënon paqen, stabilitetin dhe sigurinë në Kosovë. Më herët, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi në një deklaratë të tij ka shkruar se sulmi është një akt i shëmtuar dhe qyqar kundër sundimit të rendit dhe ligjit edhe në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës dhe si tillë është i dënueshëm nga qytetarët dhe institucionet e Kosovës. Veriu i Kosovës u trondit në orët e para të paraditës pasi një makine Eulex u qellua nga një breshëri i plumbash duke vrarë një prej pasagjerëve. Ngjarja e rëndë është regjistruar në orën 7:30 në aksin rrugor Mitrovice-Leposavić, teksa dy veturat e Eulexit që po transportonin 6 pjesëtar të tij po kryenin ndërrimin e rregullt të turnit në portën e dytë. Në momentin e sulmit të njërës prej veturave të doganës së Eulexit, personi me inicialet AS me origjinë nga Lituania ka mbetur i vdekur pak minuta pasi mbërriti në spitalin më të afërt në veri të Mitrovicës. Në lidhje me këtë ngjarje më një hershëm ka qenë edhe reagimi i Ministrisë së Punëve të Jashtme, e cila ka dënuar ashpër sulmin armatosur kundër pjesëtarëve të Ulexit në komunën e Zveçanit në veri të Kosovës, ku humbi jetën një prej doganierëve të Ulexit. Sipas diplomacisë shqiptare, ky sulm kundër trupave të Ulexit cënon rendin dhe ligjin në të gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Shprehin bindjen se autorët e këtij sulmi do të marrin dënimin e merituar nga drejtësia. Përfundon kështu edhe deklarata e Ministrisë së Jashtme. Vimëthej me të tjera materiale, Hotel Sheraton Tirana ka festuar ditëlindin e tij të 10 të hapjes në Shqipëri. Vendi ku organizohen aktivitetet të ndryshme kishte rezervuar një fest të veçantë ku kanë marrë pjesë ambasador, diplomat, biznesmen dhe gazetar, të gjithë ata që i kanë qëndruar besnik prej 10 vjetësh këtij hoteli për shkak të standardeve dhe shërbimit të pakrahasueshëm që ai ofron. Hotel Sheratoni, vendi ku janë firmosur marrëveshje të rëndësishme, ku janë lëshuar deklarata të forta politike që mund të kenë ndryshuar dhe historinë e vendit tonë, ka mbledhur miqtë e tij në një fest. Një fest ditëlindje larg politikës dhe diplomacisë, por mes entuziazmit dhe gëzimit për ditëlindjen e 10 të Hotel Sheraton Tirana. Ambasador të akredituar në vendin tonë, diplomat, biznesmen, vendas dhe të huaj, përfaqësues të medias, ata që janë prej 10 vitësh miqtë e këtij hoteli të mrekullueshëm, nuk kishin se si t'i mungonin kësaj feste. Menaxheri i Sheraton Tiranës ka mbajtur një fjalë të shkurtër përmes të cilës ka dëshëruar t'i falenderojë të gjithë miqt, por edhe stafin e hotelit ndërkombëtar. Ky event më sjell ndërmend shumë falënderime që dua t'i adresoj atyre që e bën të mundur. Dua të falenderoja Rafi Grupin me përfaqësuesin e tij dhe shefin ekzekutiv Muhamed Jarashad. Ky grup 20 vite më parë pati idenë për të ndërmarrë disa projekte në Shqipëri
si që Sheraton Tirana, i cilin vetët dhe sot i vetmi hotel ndërkombëtar në Shqipëri. Duat ju falenderoj të gjithëve ju miqve të Sheraton Tirana për mbështetjen dhe kontributin tuaj. Falenderoj gjithashtu ekipin tim i cili është më i miri. Të pranishmit kanë treguar për Ora News për se zgjidhin këtë hotel për të gjitha aktivitetet e tyre, apo dhe thjesht për të shijuar një kafe dhe pse i qëndrojnë besnik aty prej 10 vitesh. Vini shpesh në hotel Sheraton, çfarë ju sjell vazhdimisht këtu? Në sjell punën fak, unë punoj në organizatë që shpesh organizojmë evente dhe kemi gjuar që hotel Sheraton është më i përshtatshëm për ato lloj eventesh dhe në fakt jemi klient hotelit prej 4 vjetësh. Kështu që gjithmonë kemi marrë ato që kemi kërkuar, shërbim cilësor. E frekuentoni hotel Sheraton? Patjetër, jemi partnerë në biznes, jemi dhe me bazë Sheraton me zyra, jemi dhe sigurisht që frekuentojmë. Interesat janë të gjithanshme, përveç klient, ne jemi dhe partnerë me shumë vitesh me Sheratonin. Dhe është kënaqësi që kjo hotel prestigjioz akoma është elita e akomodimit dhe hotelierisë. Patyshim që gjithmonë, domethënë zgjedhim hotel Sheraton, na pëlqen, ka standardet e çdo hoteli internacional, Sheratoni, domethënë të gjithë Sheratonat që janë në Barbotën. Drejtuesit e një primarkave më të njohura në botë për hotelerin kishin organizuar një festë ku nuk mungonte asgjë, ndërsa së fundi i saj ishte muzika shqiptare. Festës nuk i munguan as çmimet, 4 udhëtime jashtë vendit për fituesit. Zonja dhe zotrin, kemi mbërritur këtu në fund të edicionit qendror të lajmeve. Ndërsa unë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për trejat më fundit. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, këtu ndajmë bashkë, natë mirë. Natë mirë.